Kërkohet një pakt kombëtar, të paktën mes drejtuesve të partive politike në Kosovë që janë dhe përfaqësuesit e qytetarëve. Sa po ndodh një dialog mes partive atje? Më përpara kemi parë se më shumë komunikojnë përmes të dërguarve të Bashkimit Evropian me njëri tjetrin se sa ball për ball. Ka pas disa tendenca, po jo serioze për mendimin tim. Unë do doja që për shkak të rëndësisë dhe kohës në cilin po jetojmë në kuadër të luftës në Ukrainë, leadershipi ynë politik të jetë në kryet e detyrës. Liderët opozitar publikisht kanë thënë që janë pro dialogut, por në betejat e tyre në parlament gjithmonë bëjnë luftë të paparë në raport me kryeministin dhe qeverinë e Kosovës. Andaj unë për çështjet e tilla nuk do të dëshiroja të shija luftë, për shkak se kushdo që do të vijë nesër në pushtet, nëse nuk zgjidhet ky problem tani, ai do ta ketë përsërinë tavolinë. Andaj është momenti i fundit ta shfrytëzojmë momentumin e ri, ta zgjidhim këtë problem dhe të jemi kompakt në drejtim që Kosova mos të lëshohet më në kompromise të reja. Kompromisi vetëm është plani atisarit, nuk mund të të kalohet ai dokument. Ditët e fundit kemi parë në fakt shumë informacione, artikulohet luftë mes dy vendeve, po kështu çështja e targave, afrimi i afatit të fundit të torit për këtë çështje, dje u fol për një shtesë të numrit të trupave të NATO-s në Kosovë. Çfarë po ndodh? Ka vërtet një shqetësim real për një destabilizim të situatës? Shqetësimi është permanent për faktin që Rusia është prezente fuqishëm në Serbi, edhe rikthimi për shembull i sekretarit të NATO-s nga pushime gjatë muajit gusht në Bruxelles, ajo ishte një indicie shumë e rëndësishme që diçka në teren po lëviste në drejtim të kërcënimit serioz të kufive të Kosovës. Ne këtë nuk mund ta mohojmë dhe duhet të jemi sigurt gjithmonë. Po natyrisht ne kemi NATO-n këtu, kemi garancionet e NATO-s. Kemi bazën më të fuqishme amerikane në Ballkanin Perëndimor që është në Bosnjë afër Ferizojit, por kemi edhe një Shqipëri në NATO, kemi edhe një Maqedoni në NATO dhe kemi po ashtu Malin në zinë NATO. Kështu që prapa nuk kemi rrezik, rrezikun vetë e kemi para, por këtë rrezik duhet ta menjanojmë përmes dialogut dhe bisedimeve që jemi në të e që duhet të japim fund sa më shumë që tjetër të mundun në mënyrë që mos të mbesim me këtë rreth invicioz të çështjeve teknike, jo targa, jo të njoftime, dhe të na humbë fotografia e madhe.